prej kriterjeve të modelit që na e kërkojmë është modeli cili na i përmirëson gabimet e juaj cili na i shtën gabimet apo ne jena mëkatar, ne kena të meta, ne kena lëshime, njemi njerës të këtila. Ne më na duhet dikush i cili ne amësën rrugën e pendimit, jo dikush i na inkurajmë për mëkatim. Ne më na duhet dikush i na i bëndë mëlaja gjunohet, jo dikush i na i zvuglen gjunohet. Apo, kemi bu gjunohet si kurse miza. Ba njëri, pa në njëri nuk e falë namazin kur. Edhe ka këtë punë si kurse, hanë qaj bjen kë punë Allah, mas më falë namaz, hanë qaj bjen kë punë. I thash dhe gjemate të onë në gjemje të thash, dhe që veç me të kalkulime të shpejta mi bu më pëtër. 5 herë nditje Allah të hajde më falë. Allahu pa thash, jo në Allah. 5 herë nditje hajde falë. 7 ditë mësë më falë i bjenë, 35 herë Allah bjenë së pëdu marë, së s'ka më marë. Laj, laj, 35 herë për një avë. Bënu i sinqerta, thë. Mrena 20 vjetëve. Përvoj me dikon. Dikush 30 herë ti me shku të i menet, bo së të presë Allah. A i shkon mu? Korë se shkon mu. Për 10 vjetë shoshni me dikon. 3 herë dikut mi lip bërë, që veqë. Ska s'tjep, a ti që ka s'tjep. A i lip në herë? Korë se lip bo. 3 herë i kom lip. A ma këto 3 herë për sa? Për 10 vjetë. Për 7 ditë. 35 herë, thotë, s'kon vakta. Apo? Edhe dikush i thotë, zemra pash me kona. Po. Jo, dikush, neve na vynë një bëdhe, së thotë, nuk e ki mirë, Allah, këfillu. E, qështu du me kona, po. Qështu du me kona. Që ki model duhet? Jo, dikush që i mësën njerët me u rebelun dhe i thotë, Allah Gjellewala. Jo, një model që i mësën njerët me u pendu të ka Allah Gjellewala. I shpre, i jem shprejës. Jo, qilë dyrë të ubës. Po i qënë ka Allah të bare kotala. Këthenu. Këthenu të ka Allah Gjellewala. Udhahuni, pendahuni. Nga se Allahu e shtrinë dorën natën të pënduat më katari i ditës. E shtrinë Allahu dorën ditën të pënduat më katari i natës. Njemi na duhet një njërë që kështu në mësën në inkurajan. Na duhet njërë cili tha që dikush i ka vranë 100 vetë prapë Allah e ka qelë dyrën e teubës. Që kështu duhet me konë dikush? E kush aj pas? Muhammedit sallallahu alai sallam. Kush aj që u jep të shpesë njërës dhe apëton? I inkurajan të përpendim. I përmirësën të. Por edhe i edukon të që mëkati është punë e shëmtu më pëtër. Pra ndaj këtë në dysene, para se më ra dykush mëkat, duhet më jabu mëkati në shumë problem. Kur të bjenë mëkat, s'ki që jabat e problemu. Sa e ka bu, ta shëtë mi ka dhu që ta shpendohu për këtë punë se më zvardohu që shtapë. Andaj, që shtu bëndë e Muhammed e sallallahu. Që kë në duhet, Allah? Njemi që kë mëdhe në duhet? Në duhet më dhe që në këthen të kallahu, jo që në dhegon për Allah Gjallahu Ala. Na duhet më dhe që na bjën gjami, ju në zi për gjamiëve. Na duhet më dhe që na ullë kokën dhe balin për Allah Gjallahuala, ju ndryshë atër. E kjo është Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Ajë që na përmesën nga bimet, ajë që na mësën mu pendu, ajë që na regon nga mëkatet. Qëke duhet? Qëke duhet? Të nëlezër, nëse në mes të njerëzë përhapet vrasja, e përhapet të moraliteti, të regam një, qëfar begati e mërë kuptim dhe të pasetër? Qëfar kuptim i ka e mërë? A ne pegamërës në mësën që më u ljargun nga këto vepët të dyta që jetat mërë kuptim, që jetat me këtë shije, këtë mirë, edhe në dunjo, para ahiretit.